Kur Serbia hoqi statusin autonom të Kosovës, filloi edhe dhuna sistematike shtetërore ndaj shqiptarve. Fillim vitet 90 ishin duke vluar nga aktivitetet e adetarve shqiptar për të kërkuar të drejtat dhe për të ecur drejt pavarësisë së Kosovës. Për të arritur këtu, vizita e senatorëve amerikanë realizuar në fund të gushtit 1990 në Kosovë kishte një rol të jashtëzakonshëm. Kështu e sheh sot veprimtari i çështjes shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Harry Bajraktari, pas 30 vjetësh të vizitës së senatorit Bob Dole në Prishtinë. Ka qenë një ditë e madhe për popullin ton dhe për kombin ton. Sikur tash e shikojmë, unë mendoj se instrumentalisht ka qenë ndrimi i Kosovës për të mirë për me ardhë ku gjindet Kosova sot. 9 vite mas, është NATO vjen, Amerika vjen, e shtirojnë. Mas 18 vite, i në bëtë panvarën. Senatori Dole u bindë për të udhëtuar drejt Kosovës, krye këput për shkak të kontributit dhe punës e veprimtarit të çështjes kombëtare, Jim Gjema, thot kryetari Federatës Panshqiptare Vatra, Elmi Berisha. Puna, involvimi dhe misia që Jim Gjema krijoi në Washington, posaçërisht me senatorin Bob Dole, që kanë pas lidhje misi shumë të afërta, sigurisht të vëllezër, nuk do të kishte atëruar në raportin e Prishtinës delegacioni kryesuar nga senatori Dole dhe 6 senator tjerë. Asnjëherë nuk do të kishte ndodhur. Kryetari i Vatrës për kontribut Jim Gjemën e radhit krahnolit e Konicës. Berisha thekson se vërejtja e presidentit Bush të vjetër drejtuar Serbisë se do të ndërhyjë ushtarakisht nëse vazhdon dhuna ndaj banorëve të Kosovës ishte rezultati i miqësisë së Jim Gjemës me senatorin Bob Dole. Christmas morning, siç është njohur në gjuhën angleze, nuk do të kishte ndodhur asnjëherë. Nëse Jimmy Gjema nuk do të kishte kërkuar nga biku i tij afër, senatori Dole, që t'i lutet presidentit Bush, t'ja qënë mesajin e qartë Jugoslavis, apo Serbis, apo Miloševićit në atë kohë, që nuk guxon ta prekësh Kosovën, për ndryshe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të reagojnë në mënyrë shtatore. Veprimtari Harry Bajraktari lëtë nënkuptohet se shqiptarë amerikanët ju paraprin ngjarjeve në Ballkan duke krijuar marrëdhënie miqësore me personalitetet kyçe të Shteteve të Bashkuara, vënë pa përpjekjen e Jim Gjemës për ndihmë Kosovës qysh në vitet e 80-ta. Miqësia ka për afat gjatë. Miki nuk nxinet për një ditë o për një javë. Unë e marr shembull për shembull Jim Gjema. Me 10 vite përpara se më shku sanatori Dole në Kosovë, në vitet 80-ta, në vitet 80-ta ja ka nisë për më punu me sanatori Dole, o duhet 10 vite me punu për më shku në Kosovë. Sanatori Alfons de Mano, sanatori Pressler, sanatori Warren, të shumë tjerë, o duhet me punu me kongresmenin Engel, ku ka kriju komitetin shqiptar me kongreswoman Susan Malinari. Tash 30 vite kena punu me Kongres me Engel me qenë Chairman of the Foreign Affairs. Delegacioni i Senatit Amerikan i prirë nga senatori Dole ishte vizita e pare një delegacioni të nivelit më të lartë të SBA-ve në Kosovë dhe vizita më shprezdhënse që shqiptare ta vazhdojnë luftën për liri dhe pavarësi. Në përvjetorin e 30 të vizitës së senatorve Amerikanë në Prishtinë, Kosova do të nderoj senatorin Bob Dole. Të dielën më 30 gusht, në kryeqytetin e Kosovës do të inaugurohet busti i senatorit Dole, si dhe do të zbulohet plaka përkujtimore e kësaj vizite të delegacionit të 7 senatorëve amerikan më 1990.